Sot, kur na ndajmë vetëm 64 ditë nga 23 qershori, dita ku shqiptarët me votën e tyre do të ndëshkojnë këtë qeveri e këtë kryeministër, është edhe më e qartë që modeli ekonomik i Sali Berishës është një model i dështuar. Edhe të dhënat zyrtare nuk mund ta fshehin dot se jo vetëm që viti 2012 ishte viti më i keq për ekonominë shqiptare në këto 22 vjet demokraci, por tremujori i parë i vitit 2013 është edhe më keq se ai i vitit kaluar. Raporti për realizimin e treguzës fiskal të tremujorit të parë tregon se kjo qeveri ka dështuar në të kaluarën e sot po dështon edhe më keq me mbledhjen e të ardhurave. Deficiti në realizimin e të ardhurave është 40 milion euro, më pak se plani, ose thëndryshe minus 5%. Totali të ardhurave të tremujorit të parë 2013 është më i ulët se treguesi realizuar në tremujorin e parë të vitit 2011 dhe tremujori i parë i vitit 2012. Në krahasim me të ardhurat realizuara për të njëjtën periudhë një vit më parë, kemi një rënje të ndjeshme të TVSH-s në minus 9.7%, rënje të aksizës minus 8.2%, taksa doganore minus 14.1%, të ardhurat nga pushteti vendor minus 21%, të ardhurat nga tarifat minus 12.1%. Kjo qeveri ka dështuar gjithashtu me planin e shpenzimeve, ku vetëm investimet ka një mosrealizim prej 3.604 miliard lek. Për pjesën e shpenzimeve, vëresa ato janë të barabarta me ato të kryera në tremujorin e parë të vitit 2011. Investimet janë më të ultat në këto 5 vitet e fundit. Treguesi fiskal raportojnë për deficitin aktual që është 45%, më i lartë se ai i së njëjtës periudhë i vitit 2012. Tek deficiti dhe financimi i tij, vërehet se ai është financuar me 6.3 miliard lek, më shumë se plani, gati 50% më shumë dhe se treguesi i financimit. Gjithashtu, edhe shumë i lartë se një vit më parë është 129% më shumë. Këto të dhëna që raportohen për tremujorin e parë shfaqin qartë dështimin total në administrimin fiskal të vendit. Berisha, në vend që t'jap llogari para qytetarëve për këtë përkeqësim të gjendjes, del para kamerave dhe mediave duke folur për raporte të tjera ndërkombëtare, të shkruara në anglisht dhe duke përkthyer të dhënat tjetër për tjetër, duke mashtruar, siç ishte edhe rasti i referimit ndaj raportit të Komisionit Evropian për situatën ekonomike të vendeve aspirante për anëtarësim. Në respekt të publikut dhe qytetarëve shqiptar, duhet të themi katër të vërteta të hidhura në lidhe me këtë raport. Rritja është e ngadalësuar keqazi, shprehet në raport. Borxhi është i lartë, investimet e huaja kanë rënë dhe papunësia nuk po njeh përmirësim. Shqipërisë dhe shqiptarëve u nevojitet një model i ri ekonomik, nevojitet ristrukturimi plot i ekonomisë shqiptare, një model ekonomik i cili të ketë si prioritet më pak borxhe për brezat e ardhshëm, më shumë qëndrueshmëri fiskale, qëndrueshmëri ekonomike nëpërmjet rivendosjes së ekuilibrave buxhetor, për të zbutur kështu barrën e detyrimeve mbi brezat e ardhshëm. Qeveria e re e majt pas 23 qershorit do të shëndosh financat publike, do të lehtësoj buxhetet familjare, duke i dhënë më në fund frymarrjet ekonomisë së re shqiptare. Faleminderit.